Edhe njëherë, në rast se si mbrëm, rast se e ndan mendjen me u shtri, shtriesh, po jo të shtriesh edhe t'ikësh. Apo e mora sikur diçka me tendencë? Jo me tendencë. Thjesht nuk dua t'ikësh pasi shtriesh, kaq. Edhe një jetë reale Opa, mund o, jo. shtrihemi të flejmë gjumë dhe mund t'ik. Edhe Jo, s'ka t'ikësh. Po erdha, ty bllokohesh, t'ik me s'ka më. Mendo ti. Ha? Mendo ti. Ti pa siguron është pak. Sepse kështu i kam mënyrën unë. Në rast se don, në rast se s'don, më mirë mos u nis. E, a. Jo të vish edhe t'ikësh. E ha. Po, po qa me të thonë, ti Normalisht unë të lej në gjumë gjithmonë, edhe ashtu do jetë. Si? Normalisht, çdo ditë do të lej në gjumë. Edhe unë do iki në punë. Po ti u shtrive te krevati tjetër, mër, çfarë Mos pune? jam çunë mesnatë. S'kish ashtu. Çfarë ke bo ti mesnatë mbrëm, s'pas kam pa. Ha? Apo gjete në një tjetër mbrëm për të shtri? Ku je shtri mbrëm? Te kush je shtri mbrëm? Te kush je shtri mbrëm? Që ike? Ha? Te kush je shtri mbrëm që ike? Ti qetësoj veten, flej gjumë. Jo, unë shumë mirë, jam shumë qetë. Ke cigare? Thjesht, kur ta ndash mendjen, e ndan mendjen. O, goc, nuk ka lidhje aty O, ndarja çun. mendjes. Po, ka lidhje. Do marrësh vesh apo si e ke hallë? Unë hapa krevatin që do rish. Jo që E di si vish e Sara ke tikësh. flejt, ti nuk e kupton. Po, e di që kam fjetë, E, pra. real. Po dhe ndryshe prapë. Ku i ke mbrëm mesnat? Apo do ma bësh surprizë në prime? Mm. Ne. Ke cigare? Po, kam Po cigare. më jep një dy. Ja ta më direkt. Pyrt, Më jep një dy po cigare ti dritë, tani mas bukur. mo yll bote. Me. Ka ngel edhe vetëm një. Se mora -2. Do ta jap pastaj tjetrën. Jo, mi s'ka gjë, tash më s'ke pak e ta hapë, pra ne. O, bos tironce. Hajde. Dje unë këtë... E, të ka rrejt shoqja, që s'ka cigare. A, më thot, këtë cigare? Po s'kisha E, cigare. të ka rrejt. Nuk kisha cigare. Do me thamë ke vjedh cigare, apo? Bravo, Alba, ke vjedh cigare. Ti që the që s'ke paketa, e ke të funit. Kena çak maka? Kush ke xhokeri? Prit mos e bëj atë kafe jem të prit prit. Mos e qel! Lënë me më ashtu mua Luri? Ha? Me këto bukët e lëna të kafshuara të tëra. Jo, jo, janë kështu Po, që, do ajo? jo, jo, s'janë të kafshu me shtëpi këto. Janë që i kena prej, po janë qo kështu, qëre? I kena prej me thik, si ka prej kërkush. Po, drit! Ece, kujdes mikrofon, se sa të ta jo. E të ta gjithë. Kjo kombinohet. E kupton dhe bëhet e shijshme që ta hash dhe këtë me bukë. Kush fitoi? Elbasani, bravo, ti për të partita. Kështu, Elbasani. Pse qa ndodhi? Hajde një rast se ka sa. Zarf. Po mirë më tashi që ne po ham, Si ka zarf. Ta marrë unë këtë? Jo, jo, me. ky djati duhet më? Apo ta e qafe? Mere, mere, ama veç një gjithë. Hajde, që? Veç një taz, ama. Një pa. Ama një gotë, moj, mere këto, ama një gotë. Sa meme mund t'jemi bane të dyja që s'merremi vesh. Faleminderit shumë Nur të dua. Hajde, kuq. Ti je dritë për mua. U, zarf, zarf, hec shpejt, shpejt, shpejt. Hec shpejt. Këta të orkestrës të largohen, këta që janë me çifteli dhe me kështu, apo? Të gjithë në living. In the living room. Sleeping in my car. Të gjithë në living. Këtë pjatën kush e la këtu? Shka bukur që. Jo. Pirati. Fluturo, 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 fluturo. Kush e la këtë pjatën këtu? Verbone, verbone. Se do këtë vezën? Jo. Mirë. Për të e lash unë timen e lava jo. Unë s'jam e keqe. Pa. Ajde një gjithë living! Ave! A ka dikush tjetër? Ron? Aj, lakëm. Ja. Kam kështu shokon në Thirrin të gjithë në living, gjitha gjona do të lenë, gjithë living. Pastaj boni çfarë dojni. Unë gjithmonë vi me vrap. Para të mund, ja. Që të kom bo unë. O, e në i sfidër. E, Andrea. Ama vetëm të hajmë bukën, Hajde, mos Lina. jetë kështu, ai ke fakiri, ky ke stalla. Kërmiri. Uru për lytën. Fermer. Bemer. A jeni të ndigju? Yes. Fermer, në agjendën tuaj ditore të punëve në fermë do të jetë e përfshirë edhe parcela me perimet e mbjella nga vetë ju. Sot do të bëni prashitjen, plehrimin dhe vaditjen e parcelave. Në ditët në vijim do të kryeni vaditjen e parcelave dy herë në ditë, para dite dhe pas dite. Big Mama si kryefermere dhe Andrea si fermer me eksperiencë në këtë fushë do të mbikëqyrin procesin. Ju e dini që bimët dhe kafshët janë shpirti i fermës, ndaj duhet të jeni gjithmonë të kujdesshëm ndaj tyre. Agaj. Vetëm pak.